Shumë kosh ka pasur shumë frikë, ndërsa Putin i shpresonte se njerëzit në Evropë dhe në Gjermani do të mërdhin për shkak të mungesës e gazit rusë. Por, në Evropë dhe në Gjermani askush nuk ka vdekur dhe nuk ka mërëdhir gjatë dimrit të kaluar për shkak të mungesës e energjisë dhe të gazit rusë. Kjo është arritur në mas të madhe me që dashur edhe duke i falenderuar vetë qytetarve në Gjermani, sepse gjatë dimrit të kaluar, Ata kanë shpenzuar mesatarisht 12% më pak energji elektrike dhe plot 21% më pak gaz, pra kanë kursyje. E qmimet e energjis kanë filluar të bijen kohët e fundit edhe në trejgjet në dërkomtare shpresoj shumë se ky trend do të manifestohet shumë shpejt edhe në uljen e kostove për qytetarët sepse vërtet çmimet janë rritur shumë kohët e fundit. Por në Gjermani është hapur tani një debat tjetër shumë i madh për shkak se ky vend ka vendosur që të mbyllë të gjitha centralet bërthamore për prodhimin e energjisë. Vendimi është i prerë, pra dhe centralet do të mbyllen përfundimisht, por pyetja që shtrohet është A është e arsyeshme që të mbyllen centralet në këtë moment, pra, kur bota po përballet me krizën e madhe të energjisë për shkak sulme të sulmeve të Rusisë në Ukrainë dhe sanksioneve perëndimore ndaj Rusisë, sepse shumë vende kanë ndërprer importin nga Rusia. Vetëm një vit më parë, për shembull, Gjermania importonte 55% të gazit pikërisht nga Rusia, ndërsa sot ka ndërprer tërësisht këtë import. Ky ka qenë një prej shkaqeve pse në vjeshtën e kaluar është zgjatur përdorimi i katër centraleve bërthamore, por tani siç e thash edhe ato do të mbyllen përfundimisht, pavarësisht se kundër mbylljes së të gjitha centraleve bërthamore janë shprehur jo vetëm shumë politikanë, por edhe ekspert dhe shumica e qytetarëve gjermanë në anketat e fundit. Ndërkohë që në disa vende të Evropës, si në Francë apo në Slovaki për shembull, po ndërtohen dhe po modernizohen centralet bërthamore në këto vende. Por, qeveria Gjermane në ratë par ekologistët dhe socialdemokratët, të cilët janë në pushtetë së bashku me liberalet, kanë vendosur të zbatojnë këtë vendim. Dërsa, një prej shpjegimeve kryesore pse janë byllur centralet bërthamore është reziku nga centralet dhe nga mbeturinat bërthamore e si shambull përmenden edhe shpërthimi në Chernobyl në vitin 1986 për shambull si dhe në Fukushima të Japonis në vitin 2011. Por një problem edhe me i madhë është në fakt sigurimi i mbeturinave bërthamore. Po cilat mund të jenë pasojat e mbylljes së centraleve dhe a rrezikohet vërtet furnizimi i Gjermanisë me energji elektrike për shkak të mbylljes së këtyre centraleve bërthamore, është një çështje që e intereson secilin qytetar gjerman. Ministri i Ekonomisë, ekologisti Robert Habeck, thotë jo. Nuk rrezikohet sepse Gjermania ka potencial të mjaftueshëm për furnizim me energji nga burimet e tjera dhe se duhet të investohet më shumë në energjinë e ripërtëritur por përgjigja nuk është edhe kaq e thjeshtë sa mendon ministri Robert Habeck sepse ndërtimi i pajisjeve për energji ripër të ripërtritshme po shkon shumë më ngadal se sa që është menduar dhe planifikuar. Ndërkohë që gjendja në tregjet ndërkombëtare të energjisë, siç e thash, është pak më e mirë, por akoma është larg të mirës së vërtetë. Por të shohim pak se cilat janë dobit dhe dëmet nga centralet bërthamore të paktën po flas për Gjermaninë. Autoritetet thonë se në Gjermani ka pasur 37 centrale bërthamore. Centrali i parë bërthamor është ndërtuar në vitin 1961 në Kalk të Bavarisë. Disa centrale kanë qenë në funksion për një kohë shumë të shkurtër, të tjera kanë punuar me dekada të tërë. E kalla të tilla që janë ndërtuar për shembull, por kur nuk janë futur në funksion për shkak të protestave dhe demonstratave të shumta në ratë të partë të ekologjiste, por edhe të publiku të gjërë nga frika për sigurin. Për shamut, centrali në Kalkar, në Renanin Veriore Vestfalin, ka kushtua rreth 7 miliard marka Gjermana asë kohë, por nuk është futur kur në përdorim dhe sot është në fakt një park arktimi. Për një kohë të gjatë, energjia bërthamore në Gjermani përbën të rreth një të tretën e energjisë përgjithshme elektrike dhe kjoj ka qenë vërtet një kohë kur ajo kështë një rëndësi shumë të madhë. Por në vitin 2022, vetëm 6,4% e energjisë vinte nga centralet e mbetura bërthamore. Ndërkohë që nga energjia e ripërtrishme vjen, ndërkohë mbi 46% e energjisë. Në vendin e dytë është qëmyri me rreth 33,3% dhe gazi naturor me 11,4%. Qmimi i energjisë nga centralet bërthamore në vitin 2021 ka qenë 37,8% cent për një kilovator, që do të thotë se energjia për në fakt ishte energjia më e shtrenjtë në treg, sepse energjia nga qymyri kushton rreth 25 cent, kushton të natku, energjia solare 22,8 cent, ndërsa më e lira ishte energjia nga era, e cila sillej prej 8,8 prej pr. deri pr. në 18,5 cent për një kilovator. Por një problem shumë i madh tani paraqitet edhe me sistemimin dhe sigurimin e mbetjeve bërthamore nga centralet bërthamore. Një komision e ekspertëve ka llogaritur për shembull në vitin 2016 se asgjësimi dhe sigurimi i mbeturinave do të kushtoj rreth 50 miliard euro. Si pas shmimeve nga viti 2014, kuptohet, ndërko që tani kostot mund të jenë edhe shumë më të lartë. Si pas zyres federale për sigurin dhe menagjimin e mbetjive bërthamore, kështu e ka amrën kjo zyre pra, sigurimi i mbetjive bërthamore është vërtet një problem të i për i malë dy tri brezat e fundit kanë përfituar ndoshta nga centralet bërthamore në Gjermani thon ekspertët. Por depot ku janë sistemuar mbetjet bërthamore paraqesin një rrezik për më shumë se kujdes 33000 brezat e ardhshme. E, tjetër problem shumë i madh për centralet bërthamore është pra edhe mundësia e keqpërdorimit të tyre në kohërat e luftës. Një prej betejave më të mëdha në Ukrainë për shembull, në gjatë vitit të fundit po zhvillohet pikërisht rreth centralit më të madh bërthamor në Evropë, Zaporizhzhja. Në rast të shpërthimeve në këtë central, kështu thonë ekspertët e OKB-s, mund të rrezikohet jeta e dhjetra mijëra njerëzve. Ese se cilat mund të jenë pasojat nga shpërthimet e centraleve bërthamore, është parë për shambull shumë mirë edhe në rastet e aksidenteve të mda. Si për shambull në centralin Harrisburg, në shtetë dhe bashkuarat e Amerikës në vitin 1977 në Chernobyl, në territorin e Ukrajines, pra në atë kohë bashkimin sovjetik, në vitin 1986, edhe në Fukushima në Japoni në vitin 2011. Fakt është pra që Gjermania po përbalet me probleme serioze në furnizimin me energji elektrike dhe me gaz me energji pra në përgjithsi dhe se centralet bërthamore mund të je një prej burimeve rezerv në kohëra të krizës. Por, fakt është po ashtu që disa vende janë duke investuar në ndërtimin e centraleve të reja. Ndaj, Franca për shambu ka kërkuar që energjia bërthamore të amore si energjia ripër të rritëshme ma tje. Dhe këtë është duke kërkuar edhe në brenda bashkimit e Europian dhe këtu për zhvillohet një debat shumë i malë. Por, së që nëftoha edhe pak më parë, rëzicit nga këto centrale janë në vërtisht shumë të mdha, e ato mund të jenë edhe objektiv i keqë përdorimeve të kokave të sëmura, si Putini apo dhe Putina të tjerë sepse vërtet këto mund të jenë një shënjestër e rrezikshme. Ndaj, shtrohet edhe pyetja. A ja vlen të investohet në këto centrale apo duhet intensifikuar punën në ndërtimin e burimeve të energjisë ripërtërishme? Për mua personalisht, në që nuk ka dilema. Unë jam për ndërtimin sa më të shpetë burimeve të energjisë ripërtërishme dhe kunder energjisë bërthamore për këto qëllime. Personalisht, mendoj po ashtu se Kosova, por edhe Shqipëria duhet të investojnë shumë më shumë se sa deri tani në energjinë e ripërtritshme sepse atje vërtet ka kapacitete. Në veçanti Kosova, e cila ka probleme të mëdha me termocentrale të stërvjetruara dhe me ndotjen e ajrit, me ndotjen e mjedisit, me ndotjen e klimës e tjere tjere, këtë e din të gjithë ata që jetojnë afer këtyre termocentrale. Po ju, Çfarë mendoni miq të dashur? Mendoni se Gjermania po ndiej në rrugë të gabuar. Çfarë duhet të bëjnë vendet tona? Çfarë mendoni për politikën e ekologjistëve në Gjermani dhe në përgjithësi për furnizimin me energji elektrike? Po ju pyet sepse kohët e fundit ka pasur vërtet shumë probleme, jo vetëm me furnizimin me energji elektrike, por edhe me çmimet, tepër të larta të energjisë elektrike dhe të gazit, para sa ditë është kanë pasur edhe kërkesa pra që të bëjmë një tem në këtë drejtim. Nëse doni mund të më shkruani pra këtu në video dhe mund të komentojmë së bashku e ju Mos haroni të shpërndani këtë video dhe të abonohoni në kanalet e mija, sepse në të armën do të ketë edhe shumë e shumë tema dhe informacionet e tjera që mund të jenë me rëndësi për ju edhe për, por edhe për të gjithë ata që jetojnë në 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 Gjermani dhe që duan të vinë në Gjermani eventualisht. Ndërsa unë ju falënderoj shumë për vëmendjen dhe ju përshëndes kudo që jeni. Mirupafshim së shpërti me informacionet e tjera.